Olla e kumblie një krohën që i thujnë të rrash një 20 rrafsh 10 vjetë e kam. Një krohën një 20 10 vjetë e kam. Qa keni ble lirë, po që ju ka kry punë shumë. Edhe vazhdojnë është ta mi ju kry punë së dhe asaj dite. Po. O në tregu drejt, ne në halen për fmi. Ne herë thuj isha, kur ja qiti që i këst ma dhe mas pare, hajtë se, adin do shta si ndodhë shpesh. Po e më bo fmi e të më lajtë e për ta që nuk ka kushtu shumë edhe ja kena po shumë hajrin edhe ka kry punë edhe kry në hala. Më ka kry shumë punë. Në gjatë pandemi se kom pleni parat kafes. Ku kena mujt me qitë, dhe më thonë, në kafe, se s'kena mujt me dalë jashtë, halo sot e kësaj dite, dhe më thonë, e përdori e kumplet 75 euro, vleri ka 150 euro, halo e përdori një në knashme. Olo e kumplet një krahën që i thujnë të rrash, një 20 rrafsh 10 vjetë e kam. Një krahën një 20 që 10 vjetë e kam. Unë e kumplet qelë së të pijev, ho 15 vjetë, ma shumë e valo njëjtë. Qelë së të shpijes? Pijes, për me qëllë pijes. Ah, me qëllë pijes. Po, o, së prishe të korgë. Unë e kom një qëllës për me qëllë, në fakt, unë e kom familja prej 70-ave gjizësht. Halo e kemi qëllë. Qëllësin, po. Qëllësin me qëllë vera? Po. Vera? Jo, bira. A, bira. Bira, do më thonë është, që sa vjetë i janë? 70-ave që 52 vjetë. Po, sashtë, kur ka një mbanezë që ka print. Pa, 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 54 vjetë, se unë e menoha që jena në 2022. A, vështë. Një tabak në pazore kom le për 2 euro. Po. Që për mi 8 vjet e thuje se çdo javë tom ap për e gjuj e ka të kthena e marapet, ja se në gjuj. Pas ka kry shumë bun do me pon kjo tabak. Po në Turqi e kom le një valigje ose kofer atjere për herë të parë që kam dalë me rota, po më kupton? Po. Me rota edhe hala që 50 vjetë e përdori. Perfekt. Edhe ke ble lira, po? Shumë lirë në Turqi. Po, edhe në Turqi me lira pagunire. Atëherë, unë e kom ble një pres para 21 viteve, 30 tarot përdoren, kjo që më ka kry punë mu, pa dhe kujshive. Unë e kom ble një biciklet pazar kërëra, po? Lirë e më ka kry te për punë shumë, te për. Po, biciklet, a e përdor hala? A vozit? Halo, halo. Që 15 vite e kom le, shumë vite. Ari për gaciza, odjem. E që atë kam kry pun ato? Po, e kom përdor unë e vlavje. Kejtë kam përdor, kam pak edhe, halo i kem. A i të folë për breg? Po, ti për breg. Kjo vla, do kaj shive, a falë shumë. A të le ashtu ose breg shi që ti në talë mutirë, kusht që lani merë? Që asë i merë, a në kësë. Kom le një kjerë, Peugeot 200 euro. O, Peugeot, ja zhvillë, sakë. Peugeot 307, se di, o, ja vëjë në zhvillë, veç mund ja, kënoqë, që një vjetë e gjysë. Qa e të thomë, që shmërë Peugeot, qëfar vite? 2008. Që shmërë e morë 200 euro Peugeot 2008? Bele, a ju më thejke 150, unë i thashtë qëtë 200. Ja, ja. Ti ko ke shtu në qëmë, do me thonë ma shtrajt një avë. Që shë është e mundë? Unë edhe që bëva kisë, po ma e vesh po bëha i garë, unë i thashtë që ti jam 200 euro, i thashtë se e s'po më bënë mirë. Po, okej, unë e ku morë që një vjetë e gjys kur dishka s'ku më investuve, qesh e s'ka pak jashtë të ulljën edhe nafti, qesh. Perfekt. Qa s'ku më shumë 200 euro? A për shetë për 250?